Një spektakël i natyrës shqiptare bashkë me Sarandën që arrihet shumë shpejt. Ky është vlerësimi i shumë qytetarëve dhe turistëve vendas të huaj që prej një muaji po udhëtojnë në aksin më të ri Kardiq-Delvin. Ata thonë se përmes rrugës së re, jo vetëm shkurtohet kohë, por shkurtohen edhe shpenzimet e karburantit. Mendoja se mos ishte gjysë e ndërtuar, po ishte e përfunduar. Vërtet mrekulli, se zgjidh shumë problem, sidomos për ne shoferët që e bën zakonisht. Muzina është rrugë rrezikshme, me probleme. Kjo e shkurton dhe heq shumë probleme, aksidenti e gjitha halli që i kemi në shoferët. Unë e bëj gati 3 herë në muaj. Ka shkurtuar gati 45 minuta në krahasim me rrugën tjetër. Shpejt, fiton kohë. Mirë, shumë mirë. Të kënaqur. Era parë që po kalojmë tash. Sa kaluar tjetër. Rruga bashkëmore. Kur themi jusërën pak, është konsum goma, karburant, kohë. Pjesë në rrugë, kjo është rrugë e papar. Kur ka qenë njerë kjo rrugë? Ku e kemi parë në njerë në historik të rrugë? Është rrugë e papar, më është tamam për në shoferat. Në dyërë në ditë. Vlorë, Sarandë, Sarandë, Vlorë. Me orarë, po është rrugë në korsin të dhe në gjitha tuat. Ske asë, aksidenta nuk ndjen asë gjë, shikon rrugën e ka njësh. E falë zoti, ka bërë një rrugë si papar në jetë. Dhe ne jemi taksi. Barët mund vime njërën 2 ditë, një mund vime njërën 10 ditë, po si rrugë është fantastike. Nga ka shpëtuar për këtë rrugën për netë Sarandës njërë. Ne nga ka shpëtuar. E parë gjë vikë, po rruga shumë e mirë. Nga një orë që e bënim është 35 minuta. Sa shpëtëme, shumë mirë. Në krasë me atë rrugën tjetër shumë e mirë. Është më e shkurtër, ka eliminuar shumë kthesa dhe del më shpejt në tona. Normalisht edhe kursimi është. Me një gjatësi prej 33 km, shpërfundimi i rrugës Kardiq-Delvin e shkurton me 3 orë kohën e udhëtimit nga Tirana në Sarandë, duke i dhënë një hov të mëtejshëm zhvillimit shumë dimensional të zonës dhe vendit.